Ish partneria e Meritonit, e Gesta ka reaguar me një postim në Instagram pas rrëfimit të Meritonit mbrëmjen e djeshme. Mos u shqetëso vogulushe, vërteta fiton gjithmonë, ka shkruar e Gesta krah fotos së djalit duke shtuar së shpejti, e duke lënë të kuptohet se do të flasë sërish, ose ndoshta mund të ketë edhe një përballje me vetë Meritonin në Big Brother VIP. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.